prekse, tronditse, tejet e sinqert, letra drejtuar atit që u shkrua për të mbushur boshin krijuar mes babait dhe birit. Nga njëra anë letra kryqëzon atin, ndërsa nga ana tjetër ngryse shtëpinë deri në vetmi e trezim, djalin. Letra e dritë dhe i përgjigjeterit që shtreson këtë marrëdhënie komplekse, pikërisht këtu ndalet edhe përkthyesi Edvin Sami. Është një marrëdhënie qartësisht konfliktuale, përgjithsisht konceptohet që nëse ka një konflikt babe bir mbyllet në një moshë të caktuar dhe lihet në harres, ndërsa Kafka duket se nuk e ndrydh, ndoshta edhe pa menduar se një ditë prej ditës kjo letër do të shikojë dritën e botimit. Përveç vetdijes aty të lexojmë edhe pavetdijen e Kafkës, edhe atë çfarë ai ka dashur të na e fsheh. Dhe në një farë mënyre kjo vlen edhe për plot rrethana të tjera të një shoqërie më të gjerë se sa që takon një individi. Në këtë aspekt, këto konflikte kanë qenë, janë dhe do të mbeten. Çështja është vetëm si ndërton shoqëria një marrëdhënie me vlera për të mundur që konflikte të tilla të zbuten. Në libër gjejmë lehtësisht kompleksin e Edipit, dualitetet mjesore, një panoramë të një jete për të cilën Kafka shfryhet, ndërsa në fund ndodh kthesa e madhe, rrëfimtari sheh me sytë e Ermanit, të babait, prej të cilit nuk arrin të çlirohet, por sheh e mendon për një grimsi ai.